2000 sola të rinjë do të bukurojnë që nga dita e shtunë tribunën e stadiumit Tomori në Berat. Ky investim është bërë nga presidenti futboll klub Tomori Zoti Kasim Mahmutaj, i cili me 20 milion lek të vjetra dëshiron të rikthejë stadiumin Tomori pamjen e dikurshme. Që prej 15 vjetësh në këtë stadium nuk është vendor dhe shkatërimet e viteve të fundit e kanë keqësuar gjendjen e tij. Menduam që bukuritë që ka qyteti Beratit t'i shtojmë edhe në shkallët e stadiumit. Siç prezanton njeriu veten me veshjen, të prezantoj dhe stadiumi jonë një bukuritë të rallë, e cila mendoj se do rrisë optimizmin e sportdarësve Beratas dhe të sportistëve që të justifikojnë vendin që arritën në kupë në kaqe. Natyrisht, ndoshta do të një shtytje për të arritur dhe në finale. Duke bashkëngjitur të gjitha ato mendime që tha presidenti, vazhdimsinë e bukurisë të kampionatit të vjetshëm mos të jetë e harruar dhe të jetë një diçka që u bë një herë dhe nuk do të vazhdojë më, Berata do të vazhdojë si në kupë dhe në kampionat. Për të arritur ato objektiv që ka, për të kënaqur sportdashit dhe bukurinë e këtij stadiumi t'i japin edhe ne këtë në fushën e gjelbër.